Një tjetër emër i njohur i sportit shkodran dhe më gjerë u nda nga jeta pas një sëmundje të rëndë. Shkodranët përcollën pas ditën e së hënës për në banesën e fundit Viktor Kçirën. Ai përket një familje të nderuar shkodrane së bashku me të vëllan, doktorin e mirë njohur Leonard Kçira, dhe ai ndar nga jeta pak muaj më parë. Karriera sportive mbi 30 vjeçare e Viktor Kçirës i përket më së shumti lojrave me dorë, fillimisht basketbolist cilësor me Vllaznin dhe Dinamon, dhe më pas trajner, po aq i suksesshëm me ekipet e femrave të basketbollit, duke fituar edhe trofe. Ndërkohë që ka drejtuar me cilësi edhe femrat e voleybollit Vllaznia. Pjesë e CV-së së tij të pasur sportive janë edhe vitet plot pasion dhe profesionalizëm, të mësuesit të edukimit fizik, si dhe ato të drejtuesit të sportit dhe fizikulturës në Shkodër. Ishte një i mrekullueshëm. I sportist i mirë, i përkushtuar. Nuk ishte vetëm se Shkodër s'po ik një vlerë. Është një ndërtimtor të mirë që ka pas klubi sportiv Vllaznia, si sportist, si trajner dhe më vonë si kuadër drejtues, si shef klubi dhe si inspektor në komitetin e fizikulturës të asaj kohe. Është një mirë, një mik i mirë. Hala. Në skenë të rrejet, por gjithmonë do të kujtohet me dashni dhe me përzemërsi. Na, s'kina me e si përjetës. Përjetës që përjetës që përjetës që përjetës. Një njeri i mrekullueshëm, një familje shumë e mirë, që nuk di që me folë ma te për me te, po është të gjitha i ka pas onë pozitive për vitore për rëndë të tjerë. Në shri me familje së vitore që ishtë. Ishtë një njeri i mrekullueshëm, ishtë një profesionist i mirë, ishtë një njeri i larpëpëms, ka lanë rojë shumë të fuqishme në qytetin tonë. Sigurisht, gjithë brezat e ndonëtëve që aji kalon, ka kalu, ata gjithë mund do të kujtojnë me respekt dhe me dashuri të veçantë. Në pamundësi për të qenë i pranishëm për arsye shërbimi jashtë vendit, ish presidenti Vllaznis dhe ish deputeti i qarkut Shkodër Agron Çela i përcjell ngushëllimet e rastit familjes Kçira për humbjen e njeriu të tyre të afërt, si dhe klubit Vllaznia për humbjen e madhe të kësaj figure të njohur sportive. Edhe stafi i televizionit TV1 Channel i shpreh ngushëllimet familjes Kçira për këtë humbje të njeriu të tyre të dashur.